Ані я зняв мілка, що ще мені їхні. Тут була з вами кішлян чейцат, про мене пас розумен, але я вам шумен фат, але я вам шумен зушме. Що ще мені вома шкетн рейгл. Вони сот, яком швидзу розум, ком дали швиди швиди, ком ліду сане, а то ютре гойма вон. Сте швиди шифні кто мури, кам я ж галава, кам я бо... Че нук му яс ми я пара... Мену втюрам, се курдиян шака ме бо, адеп се кам вло. Мене е ком блесот ми спрейт куч, еле ньо джальбан. Фат ком баш ме бле ньо дзейс, по ска пос, еле јам тут мос по вијан ајма шпейт, еле по мдош там плани. Ко мене сот по ду, јо ме кол по ме шкатру, се един еле ју бол мир, се шам ка буај. То пран ка че скан пос лидје, јам кан шум па лидје, ама че му кан дику шум. Mi kanë pref, mi ka pref lëg, me vëllë, që si sene. E zë kështu që njerës në përvazhdojna, mi është gala vitë për mëri. Let's go! Ти ме боле да се наскучам.
os nomes. Ai, di njerës që nuk muj me para menu se qëfar fëtyre ka me bu vlov jem, edhe pse kam vlo, nuk di se qëka ka me bu qëtë moment, po une jam shumë egzushme edhe sa që mendoj që qëkjone nuk i derat me, nuk e meriton që to. Kështu që unë jam shumë happy, kështu që në kam jo nuk përshirë që aqë mund në pju këthej, me shtë e shini ma mirë. Në njerës që shpëshihët, a mune po menoj me shkruj që aty në jo, këtu tube. Që po menon ju? Mami pëpoj. Të shifni, unë qëta YouTube e bona pak, e shkujta dhe më thonë pak ma keq se gjithë shka mirë, dhe më thonë se a i kno që dhe më po shumë mirë, kështu që e ti që më shkujt keq se vetë e bona që më ujtë me bo dhe ma keq, po menoj që më gjelbër mi bu shkujnat ma trosha. Njës, unë jam të shku me marrë telefonin edhe me këqyrë
ta thirim ku është vlogi. Ai njerëz, unë ku marr një shoqë këtu për më ndihmu me një gjizu edhe unë jam të dash me thirë. Bat? Ku je? Ajde, fol. Fol, fol. Ku je? Kom dojnë të bu një krymë fol që ko? Ta kom pas tru dhumën. Ajde të mirë numin e pas ke bojë, për së më thire në shërë të fol. Po hajde dhe në shpi se kam pun me ty. E që po t'intereson më bu në shpi, hajde se stash vijë me të pun. E shka ki shka ku ke nërvaz? Stash jem të varë. Shka ku ke nërvaz? Shka kukë e nërvoz, ju më nërvoz në të livar kloshore, hajtë që se që jem doa në shpi. Apo kukë në sen? Po, hajde. Hajtë bërë në gotë, jem doa. Për sa vënohësh? Shka kësë që e nërvoz për hapon moni. Hajde e cikë në ole të livar. Për sa vënohësh? Për sa vënohësh bat? Rap një klinë në telefon për që të cene, jom të orë, sa shpipi kjerë të vi. Hajtë, më të vënohë. Hajtë. Një që përshini bat sa është të ardhë, edhe ta së po mund me paramenu shfar ftyre ka me bëhë kështë qëshini. Njës bat sa ka ardhë, e ka hongur ka pinja një orë gjusë ka që është poshtë, edhe unë nuk po di se qëshme prunë naltë, për me këqyr shkeli ku mbo, edhe jam të e se ju një rren, që kur gjenë naj, për du me po që fa reagimi ka me bo. Shqe shimin vazhde. O batë, më të kumë pas tru dhomën, a më zja i di që pas shqyra të ka kris. Që shka kris pas shqyria? Ka kris asë disha? Që shumë të kumë gjithë? Të i gara të po me mua? Ju për qëfar haj gara, dhe që si sene ka me po haj gara në? Ti pash alojn. Ideja ku marr vet, spija ti ku mbledh ku marr mamën parat. Pash zotin e dinë dhe mama. Mama t'ka dimu me bojt të. Jo, në ka e parë, më shkojnë plit. Se, ndëso kjo e që kam dhe t'bunë, e ty në bashde. E se mirë. Ani asë mishë më mirë me misa du. Jo, po pëse me viza tu ma mirë, ty po të pëllqen, ashtu shtu. Pak me prisë, ashtu pak ma mirë. Allah, e bravo të kofta. I kishë vritë zurë Austin. Bravo të koft. Bravo të koft. Shumë mirë ma ki bo. Ti kime lujë që do? Asha, zëllë, në kime lujë. Allah, e në shosh. Asto dhim të më bo që do? Sa unë aty asë të dhinda që mi preve flokta? Flokta rritën pa vara, për këto du t'me bjen gjyrë me li. Shhh, hadert. Bravo e kota, të një gjëzu. Ja, bravo, valoj. Që dorën? Një që përshin një boca e pas ka pas një reagim dëqysh me kish, a më të kishnë e ka pas si nervoz dëqysh, e më jam shumë happy zdi për to shaka buk, kështu që më bëjë një subscribes, like, edhe ju duan më shumë.